Ishte paralajmëruar si një mas më ekstreme në sanksionet që aleatët perëndimor i vendosën Rusisë. Përjashtimi disa bankave ruse nga sistemi SWIFT pritet të ndikojë fort ekonominë e Kremlinit, por edhe të shkaktojë disa pengesa për vendet që rezistonin si mas, si Gjermania, Italia dhe Hungaria. SWIFT është zemra e sistemit ndërkombëtar të pagesave dhe atij financiar në tërësi, pasi mundëson transferimin e shpejtë të parave jashtë kufive. I krijuar në vitin 1973 nga bankat europiane dhe amerikane, ai sot proceson mbi 40 milion transaksione në ditë, teksa biliarda dollar ndërrojnë duar mes institucioneve financiare, kompanive dhe qeverive. Përjashtimi bankave ruse nënkupton ndërprerjen e lidhjes së tyre me 11.000 banka në 200 shtete të tjera. Kjo do të vështirësonte ndjeshëm pagesat për mallrat me vlerë, si nafta, gazi natyror apo edhe produktet bujqësore. Teksa banka do të duhet të komunikojnë drejt për drejt me njëra tjetrën, duke shtuar vonesa dhe kosto për qeverinë ruse, që sipas ministrit të tyre të financave mund të arrijë një dëm prej 5% të GDP-s. Por njëkohësisht, vendet që varen nga Rusia për energjinë, si Gjermania, mund të përballen me rritje të çmimeve, ndërsa kompanitë që kanë dhënë borxh tek Rusia do të duhet të gjejnë mënyra të tjera për t'u paguar. Përjashtimi nga SWIFT u përdor si mas ndaj Iranit në vitin 2012, duke e bërë të humbas 1/3 e tregtisë jashtme. Por Rusia po përgatitet ndaj një mase të tillë prej vitit 2014 kur aneksoi Krimen. Prej atëherë, rusët kanë krijuar një sistem të tyrin të pagesave që sot përdoret nga pak vende. Dhe një alternativë tjetër është kanalizimi pagesave drejt Kinës, që gjithashtu ka një sistem të sajnë të transferimit të parave.